Nuk ishe ti, e di ça tha? Unë, tha, kam menduar, tha, sepse unë nuk i ka, një kam arritur t'i njoh akoma mirë personazhet, as ke për t'i njoh të herë. Ka tuja, isha këto, as ke për t'i njoh të herë, i thash iku truri, u çmen. Edhe se ça i thash, se tha, unë do filloj më vonë, tha, lojën. E tha dhe një gjë që s'duhet ta thosh. Po mi mbaj atë. Për ty. S'ka gjë. Nuk ka problem se mund ta nxjerrin atje. No, më së thëmë. Jo, po mund ta nxjerrin atje. Unë me diskutoj me Seni se ishim aty, po ty nuk ta them. Mund ta nxjerrin atje. Siç më nxorën mua të që ky nuk di të luj. 100% do ta nxjerr. Po pse, këta kujtojnë se unë atë më rrëshket goja? Që të pozicionohen, no? Dhe ai ka fillu me u lëkund, më tha Angelo. Ashtu, a? Pa, se po vjen te unë, tha. Po më bën kështu. Kujdes, i thash unë se e ke provokim. Kam përshtypjen për situata më shumë. E ke provokim, i thash. E dim, tha. Se ka hallin e polit tret. Me kë janë, e ke parasysh? Po. Se du me bo lobim mu me nxjerrë në nominim. Po këta nuk harrojnë, nuk di një gjë, që kjo lloj loje ka një lloj niveli dhe standardi. Nuk më nxjerr dot me lobim në nominim për të më heq. Se janë të mençur. Po e provojnë më në i kartë. Edhe pse është e djegur.